Perëndis, sa emër të bukur që ke. Zotit të bekoft, mirë se erdhe. Dija e Perëndis. Amen, Zotit të bekoft. Ti prejtë ma të qo, kanë fortani. Më fortani. Haleluja, Jezus. Mirë mbrëma Tahire, nga Kosova, Zoti të bekof, Zoti bekof gjithë Kosovën. Dua të të njohë më shumë, dua të të njohë më shumë, unë dorësove. Mirë mbrëma Ela, mirë mbrëma Teuta, mirë mbrëma që të gjithë ju. Le të vemi me këtë pritshmëri për para Perëndis. Le t'i themi Zotit, dorëzohem Perëndi për para fronit tënd. Dorëzohem Zot për para teje. Dua të të njohë më shumë Zot. Më fol tani. Foli zemrës time Perëndi. Foli jetës time Zot Perëndia im i shenjtë. Më mbush vullnetin tënë, vullnetin tënë, bëj të ku. Haleluja, haleluja, jeta jon mund të jetë një furtun, jeta jon mund të ketë shumë probleme, jeta jon mund të ketë shumë e cejake, ullje dhe ngritje, për ne kemi një Perëndi të mrekullueshëm, dhe leti kërkojmë Zotit të bëj vullnetin e ti në jetën tonë. Leti kërkojmë prezencën e Zotit në jetën tonë, motra dhe vlezër. Mirë mbrëma Nado, mirë se erdhe motre bekuar. Zotit të bekoft. Të bekuar unë dua, sepse ne po lexojmë, jemi dje e kam lënë, tek zbulesa 7 dhe do të vazhdojmë të lexojmë më tej, por unë dua të ngre një pyetje. Si me ndoni? Ta fillojmë sërish leximin e Biblës nga e para. Mirë mbrëma vllai Ilir, mirë se erdha. Në qoftë se ju jeni dakord, edhe unë jam shumë dakord të lexojmë sërish Biblën, sepse sa herë e lexojmë, aq herë Perëndia na flet. Si thoni? Mirë mbrëma Donika. Mirë se erdhe. Haleluja, Zot. Haleluja, Jezus. Haleluja, haleluja, haleluja. Ha, më ndimoni me një përgjigje. Amen. Unë një gjë kam kuptuar nga koha ime me Zotin, që shumë herë, unë e ndava dhe në mëngjes, kur isha në orën 10, shumë herë e kisha lexuar një varg në Bibël, specifikisht ishte tek Mateu 5, ku atje flet Perëndia për mos u betoni, por poja juaj të jetë po. E kisha lexuar shumë herë. Por në një moment të caktuar, kur ne kishim takimin, fryma e Perëndis më bëri të kuptoj thelbin e asaj fjale, thelbin e ati vargu dhe qëndrimi im
ndaj ati vargu, qëndrimi zemrës time. Edhe prandaj unë them që sa herë ne lexojmë fjalën e Perëndis, aq herë fryma e Zotit neve na tregohet dhe na zbulon ku jemi. Cila është marrëdhënia jonë me Perëndin? Cila është ecja jonë me Zotin? Cila është qëndrimi zemrës tonë dhe qëndrimi jetës tonë? Sepse ne jemi të thirrur të bëjmë të mirë. Edhe të bekuar, në qoftë se ju keni mundësi të hapni Biblia tuaja, jemi tek libri i zbulesës, kapitulli 7, dhe në qoftë se nuk keni mundësi, thjesht më dëgjoni. Zoti ju bekoft. Jemi tek zbulesa 7. Një sekund. Dhe të hapim Biblat, kush mundet? Mirëmbrëma Natasha, mirë se erdhe motre bekuar. Kështu motra dhe vlezër, ne jemi duke lexuar fjalën e Perëndis Biblën. Unë hodha një pyetje për ata që kanë ardhur tani pak më vonë. Si mendoni që ta fillojmë sërish leximin e Biblës nga e para, sepse jemi në kapitujt e fundit tek libri i zbulesës, edhe do doja edhe mendimin tuaj, sepse ne jemi së bashku në këtë, nuk jam vetëm unë, jemi së bashku përpara Perëndis. Dhe bekohemi dhe inkurajohemi me fjallën e Zotit. Le të fillojmë atëherë. A, ta fillojmë me një lutje. Haleluja, Zot. Zot, unë të falenderoj, Perëndi, për këtë kohë, Zot, të falenderoj për këtë ditë, Perëndi, të falenderoj për fjallën tënde, Perëndi, e më që është ushqim i gjallë dhe burim i gjallë, Perëndi, në jetë tona. I bekuar qofshti, o Zot, unë kërkoj, Perëndi, e më bekimin tëndë dhe mbrojtjen tënde qellore, Perëndi, e më për gjithë se cilin prej nesh, o Zot. Unë lutem, Zot, që ti të na udhëheqësh, Perëndi, lutem, o Zot, që fjala jote, Perëndi, e më të depërtoj thellë në zemrat tona, Perëndi. Kush ka nevojë, Perëndi, për një shërim, Zot, le ta marri. Kush ka nevojë për inkurajim, Perëndi, le ta marri, Zot. Kush ka nevojë për diçka tjetër, Perëndi, ti jepja, Perëndi, sepse ti je një Perëndi i dashur dhe besnik, Perëndi. Dhe ti ke duart plotë për plot për ne, bijtë tu, Zot. Faleminderit, o Zot, ecë për para nesh, Zot, në këtë kohë, Perëndi, dhe unë lutem, o Zot, të na bekosh gjithë se cilin prej nesh, Perëndi. Në emrin tënd, o Jezus Krisht, unë lutem me besim dhe them, amen. Amen, amen, amen. Le të fillojmë, jemi tek zbulesa, kapitulli 7. Izraelitët besnik shpëtohen nga plagët e afërta. Pas këtyre, pas katër ëngjëj, duke qëndruar në të katër qoshet e dheut, që mbanin të katër erat e dheut, që të mos frynte erë mbi dhe, as mbi dhe, as mbi ndonjë pemë. Dhe pas një ëngjël tjetër që ngjitej nga lindi dielli e që kishte vulën e Perëndisë së gjallë dhe u bërtiti me zë të madh të katër ëngjëjve, të cilëve u që dhënë të dëmtojnë dheun dhe detin. Denisa, motra ime, mirë se erdhe. Duke thënë, mos dëmtoni dheun, as detin, as pemët, deri sa t'i vullosim në balë shërbëtorët e Perëndis tonë. Dhe dëgjova numrin e atyre që u vullosën, 124.000 të vullosur prej të gjitha fiseve të bijve të Izraelit. Prej fisit të Judës, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Rubenit, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Gadit, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Asherit, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Neftalit, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Manasit, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Simeonit, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Levit, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Isakarit, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Zabulonit, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Josefit, 12.000 të vullosur. Prej fisit të Benjaminit, 12.000 të vullosur. Vegimi i dëshmorëve në lavdi. Pas këtyre gjërave, pash dhe ja një turme madhe, të cilën askush nuk mund ta numëronte prej të gjitha kombeve, fiseve, popujve dhe gjuve. Këta e qëndronin në këmbë përpara fronit dhe përpara qengjit, të veshur me petka të bardha dhe me palma në duart e tyre.
dhe bërtistin me zëtë madhë duke të thënë, shpëtimi është i Perëndisë tonë që është mbi Fron dhe i Qengjit, dhe të gjithë ëngjëjt që ndronin në këmbë për qark Fronit dhe pleqëve dhe katër qenieve të gjalla dhe ranë përmbys mbi fytyrën e tyre për para Fronit dhe adhuruan Perëndin, duke thënë, Amen, bekimi dhe lavdia dhe urtësia dhe falenderimi dhe nderimi dhe fuqia dhe forca i përkasin Perëndisë tonë në jetë të jetëve. Amen. Dhe një nga pleqët mu përgjigj, duke më thënë, cilat janë këta që janë veshur me petka të bardha dhe nuk dhe nga kanë ardhur? Dhe unë i thash, im Zot, ti e di. Atër a i më tha, këta janë ata që kanë ardhur nga shtrëngimi i madh dhe i kanë larë rrobat e tyre dhe i kanë zbardhur në gjakun e qengjit. Pranda janë për para Fronit të Perëndis dhe i shërbejnë ati ditë e natë në tempullin e ti, dhe a i që rri ullur mbi Fron do të rri mbi ta. Nuk do të kenë muri, as nuk do të kenë metje, as nuk do t'i kudas më djeli fare, as çfarë do vape, sepse qengji që është në mes të Fronit do t'i kullos dhe do t'i pri të këburimet e gjalla të ujrave, dhe Perëndia do të fshi çdo lot nga sytë e tyre. Haleluja! Kapitulli 8, hapja e vullës së 7, të 7 ëngjit në të 7 trumpetat, 4 trumpetat e para. Zbulesa 8, dhe kur hapi vullën e 7, në qiell u bë heshtje për rreth gjysmore, dhe i pash të 7 ëngjit që qëndroni për para Perëndisë, dhe atyre që u dhanë 7 trumpeta. Dhe erdi një angjëll tjetër që kishte një temjanicë të artë dhe qëndroi tek altari. Dhe ai ju dha atij shumë temjan, që t'i jap bashkë me lutjet e të gjithë shenjtorëve mbi altarin e artë përpara Fronit. Dhe tymi i temjanit me lutjet e shenjtorëve u ngrit përpara Perëndisë prej dorës së angjëllit. Pastaj angjëlli mori temjanicën e mbushi me zjarr nga altari dhe hodhi në dhe u bën zëra bubullimash, vetëtima dhe një tërmet. Dhe të 7 ëngjëjt që kishin të 7 trumpetat u bën gati të bien trumbetës, dhe ëngjëlli i pari ra trumbetës dhe u bë breshër e zjarë. I përzier me gjak dhe u hodh në dhe, dhe një e treta e pemve u doq dhe çdo bari një u doq. Dhe ëngjëlli i dytë i ra trumpetës dhe diçka si një mal i madh që digjet nga zjarri u hodh në det, dhe një e treta e detit u bë gjak, dhe një e treta e krijesave të gjalla që ishin në det vdiqën dhe një e treta e anijeve u shkatërrua. Dhe ëngjëlli i tretë i ra trumpetës dhe ra prej qellit një yll i madh që digjej si pishtar, dhe ra mbi pjesën e tretë të lumenjve dhe mbi burimet e ujrave, dhe emri yllit është Pelin, dhe një treta e ujrave u bë Pelin, dhe shumë njerës vdiqën prej ujrave, sepse u bën të hidhura. Dhe ëngjëlli i katërt i ra trumpetës dhe u godit një treta e diellit, dhe një treta e hënës dhe një treta e yjeve, që të errësoi një treta e tyre, dhe një treta e ditës të mos ndriçoj më. Edhe nata gjithashtu. Dhe pash dhe dëgjova një ëngjëll që fluturonte në mes të qellit dhe thoshte me zë të madh: Mirë, mirë, mirë ata që banojnë mbi dhe për shkak të zërave të tjerë të trumpetave që tre ëngjëj do të bien. Zbulesa 9. Trumpeta e pestë ose mjerimi i parë. Dhe ëngjëlli i pestë i ra trumpetës dhe pash një yll që ra prej qellit në dhe. Dhe atij u dha qelë si pusi të humnerës. Dhe nga pusi, unë grit tym si tymi i një kamine të madhe, dhe djeli dhe ajri u erën nga tymi i pusit. Edhe nga këtë tym dollën bidhe karkaleca, dhe atyre ju dha pushtet si që kam pushtet akrepat e dheut, dhe atyre ju tha të mos dëmtojnë barin e dheut, as një gjelbërim, as një pem, por vetëm njerëzit të cilët nuk e kanë vullën e Perëndisë mbi ballin e tyre. Dhe atyre ju dha të mos i vristin ata,
por ti mundojnë 5 muaj. Dhe mundimi tyre ishte si mundimia krepit kur pickon njeriu. Dhe në ato dit, njerëzit do të kërkojnë vdekjen dhe nuk do të ajgjejnë atë. Edhe do të dëshirojnë të vdesin, por vdekja do të arratiset prej tyre. Dhe pamja karkalecave u përngjante kuajve të gatitur për luftë, dhe mbi kokat e tyre kishin si kurora që ngjanin arit dhe fytyrat e tyre ishin të, si fytyra njerëzish. Dhe kishin flok si flok grash dhe dhëmbët e tyre ishin si dhëmb luanësh. Dhe kishin parzmore si parzmore hekuri. Dhe ushtima e krave të tyre ishte si ushtima e shumë qerrave dhe kuajve që rendin në luftim. Përshëndetje vlla Agron, mirë se erdhe. Vera o Bekim, mirë se erdhe. Dhe kishin bishta që u ngjanin akrepave dhe thumba ishin në bishtat e tyre. Dhe pushteti tyre ishte të dëmtonin njerëzit për 5 muaj dhe përmbret përmbi ta kishin ëngjëllin e Humnerës. Emri i tij në hebraisht është Abaddon dhe në greqisht emrin e ka Apollyon. Mjerimi i parë kaloi. Ja, po vijnë edhe dy mjerime mbas kësaj. Motër Leonora, mirë se erdhe motër. Dhe ëngjëlli i gjashtë i ra trumpetës dhe dëgjova një zë nga të katër brirët e altarit të ardhur përpara Perëndisë. Që i thoshte ëngjëllit të gjashtë që kishte trumpetën. Zgjidh të katër ëngjëjt që janë të lidhur tek lumi i madh Eufrat. Atëherë të katërt ëngjëj që ishin përgatitur për atë orë, ditë, muaj dhe vit, u zgjidhën që të vrasin 1/3 e njerëzve. Dhe numri i ushtarëve të kalorisë ishte 200 milion. Dhe dëgjova numrin e tyre. Dhe kështu e pash një vegim. Dhe kështu pash në vegim kuajt dhe ata që ishin ulur mbi ta. Ata kishin parzmore ngjyrë zjarri dhe hicianiti, hiacinti dhe squfri, dhe kockat e kuajve ishin si koka luan, dhe kockat e kuajve ishin si koka luanësh, prej gojve të tyre dilte zjarr dhe tym dhe squfur. Nga këto tri plak u vra 1/3 e njerëzve, nga zjarri e nga tymi e nga squfri që dilin prej gojës së tyre, sepse pushteti tyre ishte në gojën e tyre dhe në bishtat e tyre, sepse bishtat e tyre ishin të ngjashëm me gjarë prind dhe kanë koka dhe me ta dëmtonin. Dhe njerëzit e tjerë, ata që nuk u vran nga këto plag, nuk u penduan për veprat e duarve të tyre, që të mos nderojnë demonët dhe idhujt prej ari, argjendi, bronzi, guri dhe druri, që nuk mund të shohin, as të dëgjojnë, as të ecin. Dhe ata nuk u penduan nga vrasjet e tyre, as nga magjia e tyre, as nga kurvrimi tyre dhe as nga vjedhjet e tyre. Zbulesa 10. Libri i sjell nga qengji, më falni pak. Jemi tek zbulesa 10. Libri i sjell nga qielli dhe u gllabërua nga gjoni. Dhe pash një ëngjël tjetër të fortë që zbriste prej qiellit, i veshur me një re dhe me ylber mbi krye. Dhe fytyra e tij ishte si diell dhe këmbët e tij si shtylla zjarri. Dhe kishte në dorë një libër të hapur dhe vuri këmbën e tij të djathtë mbi det edhe të majtën bidhe, dhe bërtiti me zë të madh si një luan që vërmbullon, dhe kur bërtiti, të shtatë bubullimat folën me zërat e tyre. Edhe kur folën të shtatë bubullimat me zërat e tyre, u gatita të shkruaj dhe dëgjova një zë prej qelit që më thoshte, vullosi gjërat që than të shtatë bubullimat dhe mos i shkruaj. Atëherë ëngjëlli që unë pash që qëndronte mbi dhe, mbi det e mbi dhe, ngriti dorën prej qellit dhe bëri be për atë që rron në jetë të jetëve,
që krijoi qellin dhe gjërat që janë në të, tokën dhe gjërat që janë në të, detin dhe gjërat që janë në të, se kohë nuk do të ketë më. Por në ditët e zërit të ëngjëllit të shtatë do t'i bjerë trumbetës, do të përfundohet misteri i Perëndis, siç u shpalli shërbëtorëve të tij profetëve. Dhe zëri që kisha dëgjuar prej qellit më foli përsëri dhe tha: "Shko, merr librin e hapur që ndodhet në dorën e ëngjëllit që qëndron mbi detë e mbi dhe." Dhe shkova te ëngjëlli dhe i thash: "Më jep librin." Dhe ai më tha: "Merre dhe gllabëroja atë. Dhe ai do të hidhëroj barkun tënd, por në gojën tënde do të jetë i ëmbël si mjalt." E mora librin prej dorës së ëngjëllit dhe e gllabërova. Dhe ishte në gojën time i ëmbël si mjalt, dhe pasi e hëngra, barku im u hidhërua. Dhe më tha: "Duhet përsëri të profetizosh mbi shumë popuj, kombe, gjuhë dhe mbretër." Zbulesa 11. Dy dëshpimtarët. Dhe më dha një kallam që ngjante një shufre, dhe ëngjëlli qëndroi dhe tha: "Ngrihu dhe mat tempullin e Perëndisë, altarin dhe ata që adhurojnë në të. Dhe oborrin e jashtëm të tempullit, lëre dhe mos e mat, sepse u është dhënë paganëve, dhe ata do të shkelin qytetin e shenjtë për 42 muaj. Dhe unë do t'u jap të dy dëshpimtarve të mi të profetizojnë, dhe ata do të profetizojnë 1260 ditë të veshur me thasë. Këta janë të dy pemët e ullirit e të dy shantanët që qëndrojnë para Perëndisë së dheut. Dhe nëse ndokush dëshiron të bëj keq atyre, nga goja atyre del zjarr dhe i gllabëron armiqtë e tyre. Dhe kushdo që dëshiron të bëj keq atyre, në këtë mënyrë duhet vrarë. Dhe këta kanë pushtet të mbyllin qellin, që të mos bjerë shi në ditët e profecisë së tyre, dhe kanë pushtet mbi ujrat, t'i kthejnë në gjak dhe për të goditur dheun me çdo plagë sa herë të duan. Dhe kur të përfundojnë dëshmitë e tyre, bisha që ngjitet prej umnerës, do të bëj luftë kundër tyre, edhe do t'i mund ata dhe do t'i vras. Dhe kufomat e tyre do të dergjen në sheshin e qytetit të madh, i cili frymërisht quhet Sodom dhe Egjipt, ku u kryqëzua edhe Zoti ynë. Dhe njerëz prej popujve dhe fiseve dhe gjuhëve dhe kombeve do të shohin kufomat e tyre 3 ditë e gjysëm. Dhe nuk do të lënë që kufomat e tyre të shtihen në varr. Dhe banorët e dheut do të gëzohen për ata dhe do të bëjnë fest dhe do t'i dërgojnë njëri tjetrit dhurata, sepse këta dy profet i munduan ata që banojnë mbi dhe. Dhe mbas tyre 3 ditëve e gjysëm, fryma e jetës prej Perëndisë hyri në ta dhe qëndrua në këmbët e tyre, dhe një frikë e madhe ra mbi ata që i shikonin. Edhe dëgjuan një zë të madh prej qellit, duke u thënë atyre: "Ngjituni këtu." Dhe u ngjitën në qellin në re, dhe armiqtë e tyre i pan, dhe në atë orë ra një tërmet i madh, dhe 10 e qytetit u rrëzua, dhe në tërmet u vran 7000 njerëz, dhe të tjerët u tmerruan dhe i dhan lavdi Perëndisë së qellit. Mjerimi i dytë kaloi dhe ja, mjerimi i tretë vjen së shpejti. Trumbeta e 7. Dhe ëngjëlli i 7 i ra trumpetës dhe u bën zëra të mëdhej në qiell që thoshin: "Mbretëritë e botës u bën të Zotit ton dhe të Krishtit të tij. Dhe do të mbretërojë në jetë të jetëve." Dhe të 24 pleqë që rrinë ulur përpara Perëndisë mbi fronet e tyre, ranë përmbys mbi fytyrat e tyre dhe adhuruan Perëndin duke thënë: "Të falenderojmë, o Zot, Perëndi i gjithpushtetshëm që je, që ishe dhe që do të vish, sepse more fuqinë tënde të madhe dhe mbretërove, dhe kombet u zemëruan, por erdhi mëria jote, erdhi koha që të gjykohen të vdekurit dhe të jepet paga e shërbëtorve të tu, profetve dhe shenjtorve, dhe atyre që kanë frikë emrin tënd, të vegjelve dhe të mëdhenjve,
dhe të shkatërosh ata që shkatërojnë dheun. Dhe u hap tempulli i Perëndisë në qiell dhe u duk arka e beslidhjes së tij në tempullin e tij. Dhe u bën vetë tima dhe zëra dhe bubullima dhe tërmet dhe breshër i madh. Zbulesa 12. Zotit bekoft më tërprene, Zotit ju bekoft gjithë se cilin prej jush që dëgjoni fjallën e Perëndisë dhe mbushni zemra tuaja. Zbulesa 12. Gruaja dhe dragoj. Dhe një shenjë madhe u duk në qiell, një grua e veshur me diellin dhe hëna poshtë këmbëve të saj dhe mbi kryet të saj një kuror me 12 yje. Ishte shtatzane e bërtiste nga dhimjet e lindjes dhe mundohi për të lindur. Dhe duke dhe u duk një shenjë tjetër në qiell, dhe ja, një draguaj madh i kuq flak që kishte 7 kokë dhe 10 brirë, dhe mbi kokat e tij kishte 7 diadema. Dhe bishti i tij të rishte pas vetes 1/3 e yjeve të qellit dhe i hodhi në dhe. Dhe dragoi qëndroi përpara gruas që ishte gati për të lindur, për të gllabëruar birin e saj kur ta kishte lindur. Dhe ajo lindi një bir mashkull, i cili duhet të qeverisë gjithë kombet me shufër të hekurt. Dhe biri i saj u rrëmbye pranë Perëndisë dhe fronit të tij. Dhe gruaja u arratis në shkretë të tirë, ku kishte vënd të përgatitur nga Perëndia që të ushqeja atje 1260 dit. Dhe u bë luft në qiell. Mikaeli dhe ëngjit e tij luftuan kundër dragoj, dhe dragoj luftoj edhe ëngjit e tij. Dhe nuk fituan, dhe nuk u gjet më për ta vënd në qiell. Dhe dragoj i madh, gjarë për i lasht, i quajtur djallë edhe satan, që mashtron gjithë botën u hodh në dhe, me të u hodhën edhe ëngjëjt e ti. Dhe dëgjova një zë të madh në qiell që thoshte, tani u bë shpëtimi dhe fuqia dhe mbretëria e Perëndisë tonë dhe pushteti i Krishtit të ti. Sepse u hodh poshtë padici vëllezërve tanë, a i që i padiste për para Perëndisë tonë ditë e natë. Dhe ata e mundën atë me anë të gjakut të qengjit dhe me anë të fjalës të dëshmisë të tyre, dhe nuk e deshën jetën e tyre deri në vdekje. Prandaj gëzohuni o qiej dhe ju që banoni në ta. Mirë ju banor të dheut e të detit, sepse zbriti djalli drejt jush duke pasur zemrim të madh, duke ditur se ka pa kohë. Dhe kur dragoi, pase u hodh në dhe, përndoqi gruan që pati lindur mashkullin. Dhe ju dhan gruas 2 krate shqiponjës së madhe që të fluturoj në shkretë të tirë në vendin e saj ku të ushqehet një kohë dhe 2 kohë dhe gjysëm e një kohë, larg fytyrës së gjarprit. Atëherë gjarpri nxori nga goja e tij uji si një lum për para gruas që ta merrte lumi, dhe toka e ndimoj gruan, dhe toka hapi gojën e vetë dhe përpiu lumin. Dhe dragoi kishte nxjerrë nga goja e vetë. Dhe dragoj u zemrua kundër gruas dhe shkoj të bëj luft me të tjerë të farës së saj, të atyre që i ruajnë urdhërimet e Perëndisë dhe që kanë dëshmin e Jezus Krishtit, dhe që ndrova mbi rërën e detit. Zbulesa 13. Bisha që ngrihet nga deti. Dhe pashtë të ngjitet nga deti një bish që kishte 7 krerë dhe 10 brirë, dhe mbi brirët e saj 10 diadema, dhe mbi krerët e saj emër blasfemie. Dhe bisha që pashi ngjante një leopardi dhe këmbët e saj ishin si të ariu, dhe goja e saj si goja e luanit dhe dragoi i dha saj fuqinë e vet, fronin e vet dhe pushtet të madh. Dhe pash një nga krerët e saj si të plagosur për vdekje, por plaga e saj vdekje prurse u shërua dhe gjithë dheu u mbrekullua pas bishës. Dhe adhuruan dragojin që i dha pushtet bishës, dhe adhuruan bishën duke thënë, kush i ngjan bishës? Kush mund të luftoj kundër saj? Dhe asaj ju dha një gojë që flet gjëra të mëdha dhe blasfemi, dhe ju dha pushtet të veproj për 42 muaj, dhe hapi gojën e saj në blasfemi kundër Perëndisë, për dhe ti mund, dhe ju dha pushtet mbi çdo fis.
dhe do të adhurojnë të gjithë banorët e dheut, emrat e të cilve nuk janë shkruar në librin e jetës, se qëngjit, që është therur që nga krijimi i botës. Kush ka vesh, le të dëgjoj. Kush e çon tjetrin në robëri do të çohet. Kush e vret me shpat, duhet edhe ai të vritet me shpat. Këtu është durimi dhe besimi i shenjtorve. Bisha që ngjitet nga dheu, dhe pash një bish tjetër që ngjitet nga dheu dhe kishte dy brit. Dhe i ngjante qengjit dhe fliste si një dragua. Që i ngjante qengjit dhe fliste si një dragua. Dhe ushtronte gjithë pushtetin e bishës së parë për para saj dhe bënde që dheu dhe banorët e ti të urdhërojnë bishën e parë, të së cilës ju shërua plagav të kepruse. Edhe bënde shenja të mëdha, sa që edhe zjarë bënde të spres prej qelli, mbi tokë në sytë të njerëzve. Dhe i mashtronte banorët e dheut me anë të shenjave që ju dhanë asaj për të bërë për para bishës, duke u thënë banorëve të dheut, ti bëj një figur bishës, që kishte plagën e shpatës dhe u kthye në jetë. Dhe ju dha t'i jap një frym figurës së bishës, aq sa figura e bishës edhe të flas, edhe të bëj që të gjitha ata të cilës nuk e adhuroni figurën e bishës të vriteshi. Dhe bëri që të gjithve, të vegjelve të mëdhenj, dhe të pasur dhe të varfër, dhe të lirve dhe të sklevërve, të vijet një damk mbi dorën e tyre të djathtë, ose mbi balin e tyre, dhe që askush të mos mund të blinte ose të shiste, dhe të mos kishte damkën ose emrin e bishës ose numrin e emrit të saj. Këtu është urtësia, ai që ka mend le të bëj llogari numrin e bishës, sepse është një numër njeriu dhe numri i saj është 666. Zbulesa 14. Dhe të çliruarit prej ti në malin e Sionit, qëngji dhe të çliruarit e ti, dhe të çliruarit prej ti në malin e Sionit. Dhe pash dhe ja, qëngji që qëndron të mbi malin e Sionit, dhe me të 124.000 njerës, që e kishin emrin e atit të ti të shkruar mbi balin e tyre, dhe dëgjova një zë prej qelit si zë shumë ujrash, dhe si zë bubullim të madhe, dhe dëgjova zë qestesh, këta atyre që u bien qesteve të tyre, dhe këndonin një këngë të re për para fronit dhe për para katër qënjeve të gjalla dhe pleqve. Asnjë nuk mund ta mësonte këngën përveç të qënit, askush nuk mund ta mësonte këngën përveç të 124.000-ve që ishin blerë nga dheu. Këta janë ata që nuk janë ndotur me gra, sepse janë të virgjër. Këta janë ata që ndjekin qëngjit, kudo që të shkojnë, këta u blejnë jashtë nga njerëzit që t'jenë fryti i parë për Perëndin dhe qëngjin, dhe në gojnë e tyre nuk u gjetë mashtrim, sepse janë të patëmet për para fronit të Perëndis. Dhe pash një angjëll tjetër që fluturonte në mes të qellit dhe që kishte ungjillin e përjetshëm që t'ua predikoi banorëve të dheut të çdo kombi dhe fisi dhe gjuhë dhe populli, dhe thoshte me zë të madh: "Kini frikë Perëndin dhe i jepni lavdi, sepse ora e gjyqit të tij erdhi. Adhuroni atë që bëri qellin dhe dheun, dhe detin dhe burimet e ujrave." Dhe një tjetër ëngjël i ndoqi duke thënë: Ra, Babilonia, qyteti i madh, sepse u kanë dhënë të pinë të gjitha kombeve nga vera e zemërimit të kurvërimit të saj." Dhe një ëngjël i tretë i ndoqi duke thënë me zë të madh: "Nëse ndokush adhuron bishën dhe figurën e saj dhe merr damkën mbi ballin e tij ose mbi dorën e tij, do të pijë dhe ai nga vera e zemërimit të Perëndis, që është derdhur e papërzier në kupën e zemërimit të ti, dhe që të mundohet me zjarre squfër për para ëngjive të shenjt dhe për para qengjit. Dhe tymi i mundimit të tyre ngjitet në jetë të jetëve, dhe nuk do të ketë prehje ditë e natë, ata që adhurojnë bishën dhe figurën e saj, dhe kushdo që merë damkën e emrit të saj." Këtu është durimi shenjtorve.
Këtu janë ata që mbajnë urdhërimet e Perëndisë dhe besimin e Jezusit. Dhe dëgjova një zë prej qelli që më thoshte, shkruaj, lumë të vdekurit që këte jetut je vdesin në Zotin. Po, thot fryma që të prehet nga mundimet e tyre dhe veprat e tyre të ndjekin. Korja dhe vjelja, dhe pash dhe ja një re e bardh dhe mbi re porrinte i ulur, një i ngjashëm me një bir njeriu, i cili kishte mbi krye një kuror të artë dhe në dorë një drapër të mprehtë. Dhe një ëngjël tjetër doli nga tempulli duke i bërtitur me zë të madh atij që ulej mbi re. Dërgo draprin tënd dhe korr, sepse ora e korrurit të ka ardhur dhe të korrat e dheut u than. Dhe ai që ulej mbi re e hodhi draprin e tij mbi dhe dhe dheu u korr. Dhe një ëngjël tjetër doli prej tempullit që është në qiell, duke pasur dhe ai një drapër të mprehtë. Dhe një ëngjël tjetër, që kishte pushtet mbi zjarrin, doli prej altarit dhe i thirri me të bërtitur të madhe atij që kishte draprin e mpret, duke thënë, dërgo draprin tënd të mpret dhe vil mbi stakët e hardhisë së dheut, sepse rrushi i saj është pjekur. Dhe ëngjëlli e hodhi draprin e tij në dhe dhe voli hardhin e dheut dhe hodhi rrushin në vozën e madhe të zemrimit të Perëndisë. Dhe voza u shtyp jashtë qytetit, dhe nga voza doli gjak deri tek freret e kuajve, për 1600 stade. Të 7 ëngjëjt dhe të 7 kupat ose të 7 plagët e fundit. Zbulesa 15. Më falni se unë duhet të marr pak karikusin e telefonit. Herda. Jemi të zbulesa 15. Të 7 ëngjëjt dhe të 7 kupat ose të 7 plagët e fundit. Dhe pash në qiell një shenjë tjetër të madhe dhe të mrekullueshme. 7 ëngjëj që kishin të 7 plagët e fundit, sepse me to u përfundua zëmrimi i Perëndisë. Dhe pash një det, një si det të qelq të përzier me zjarr, dhe ata që kishin mundur bishën dhe figurën e saj dhe damkën e saj, numrin e emrit të saj, qëndronin bidetin e qelç dhe kishin qestet e Perëndisë dhe këndonin këngën e Mojsiut shërbëtorit të Perëndisë dhe këngën e qengjit duke thënë, të mëdha dhe të mrekullueshme janë veprat e tua, o Zot. Perëndi i gjithë pushtetshëm, të drejta dhe të vërteta janë udhët e tua, o mbret i shenjtorve. Kush nuk do të ketë frikë ty, o Zot, dhe nuk do të lëvdoj emrin tëndë, sepse vetëm ti e i shenjë, sepse të gjitha kombet do të vinë dhe do të adhurojnë për para teje, sepse gjykimet e tua të drejta u shfaqën, dhe pas këtyre gjërave, pash dhe ja, u hap tempulli tabernakulli të dëshmisë në qiell, dhe të 7 ëngjit që kishin të 7 plagët, dolën prej tempulli të veshur me litë të pastër dhe të shëndriqën, dhe të ngjeshur rreth gjoksit me breza të artë. Dhe një nga të katërt të qenjet e gjalla u dha të 7 ëngjëve 7 kupa ari, plot me zëmrimin e Perëndisë që rron në jetë të jetëve. Dhe tempulli u mbush me tym nga lavdia e Perëndisë dhe nga fuqia e tij dhe askush nuk mund të hynte në tempull, derisa të mbaroheshin të 7 plagët e të 7 ëngjëve. 16.
dhe dëgjova një zë të madh prej tempullit që u thoshte të shtatë ëngjëve. Shkoni dhe derdhni në dhe kupat e zemërimit të Perëndis. Dhe i pari shkoi dhe derdhi kupën e tij mbi dhe dheu u bë një ulçër e keqe dhe e ligët të njerëzit që kishin damkën e bishës dhe që adhuroni figurën e saj. Dhe engjëlli i dytë e derdhi kupën e tij në det dhe u bë gjak si një të vdekuri, dhe çdo qenie që jetoi në det vdiq. Dhe engjëlli i tretë e derdhi kupën e tij në lumenj dhe në burimet e ujrave dhe u bë gjak. Dhe dëgjova engjëllin e ujrave duke thënë: "Ti je i drejtë, o Zot, që je dhe që ishe dhe i shenjti që gjykon këto gjëra, sepse derdhën gjakun e shenjtorve dhe të profetve dhe ti u dhe atyre të pinë gjak, sepse e meritojnë." Dhe dëgjova një tjetër që thoshte prej altarit: "Po, o Zot, Perëndi i gjithë pushtetshëm, gjykimet e tua janë të vërteta dhe të drejta." Dhe ëngjëlli katërt e derdhi kupën e tij mbi diellin dhe ju dha atij të përzihet njerëzit me zjarr. Dhe njerëzit u përzitën nga një përzitje madhe dhe blasfemuan emrin e Perëndis që ka pushtet mbi këto plag dhe nuk u penduan që t'i japin lavdin atij. Dhe ëngjëlli i pest e derdhi kupën e tij mbi fronin e bishës dhe mbretëria e saj u errësua dhe njerëzit kafshonin gjuhën e tyre nga dhëmbja dhe blasfemuan Perëndin e qellit për shkak të dhëmbjeve të tyre dhe ulçrave të tyre dhe nuk u penduan për veprat e tyre. Dhe ëngjëlli i gjashtë e derdhi kupën e tij mbi lumin e madh e Ufrat dhe uji i tij u tha për të bërë gati udhën e mbretërve që vinë nga lindja e diellit. Dhe pas të dilin prej gojës së dragojit, prej gojës së bishës dhe prej gojës së profetit të rrem, tri frymë të ndyra që u ngjanin prej kosave, sepse janë frymra të demonëve që bëjnë shenja, që shkojnë tek mbretërit e dheut dhe të gjithë botës që t'i mbledhin për luftën e saj ditë të madhe të Perëndis së gjithë pushtetshëm. Ja, po vi si vjedhës. Luma i që rrisë gjuar dhe ruan robat e ti që të mos e ci shveshur dhe të duket turpi i ti. Dhe mblodhi në një vend që hebraisht quhet Armagedon dhe ëngjëlli i shtatë e derdhi kupën e ti në erë. Dhe doli një zë i madh nga tempulli i qellit, nga froni duke thënë: "U bë." Dhe u bën zëra dhe bubullima dhe vetëtima. Dhe u bë një tërmet i madh që i till nuk ishte bërë që kurse u bën njerëzit mbi tokë. Një tërmet ka që i fort i madh. Dhe qyteti i madh u bë në tri pjesë, dhe qytetet e kombeve Ran dhe Babilonia e madhe u sol ndërmënd për para Perëndis, që t'i japa saj kupën e verës së mëris së ti të tërbuar. Dhe çdo ishull u arratis, edhe malet nuk u gjetën më. Dhe një breshër i madh, me pesh prej një talenti, zbriti nga qelli, mbi njerëzit dhe njerëzit blasfemuan Perëndin për plagët e breshrit, sepse plaga e tij ishte shumë e madhe. Rënja e Babilonis, vegimi kurvës që rrinte mbi bishën. Zbulesa 17. Dhe erdhi një nga të 7 ëngjëj që kishin të 7 kupat dhe foli me mua dhe më tha: "Eja, do të tregoj gjyqin e kurvës së madhe që është ulur pranë ujrave të shumta, me të cilën kurvëruan mbretit e dheut dhe banorët e dheut u dehën me verën e kurvërisë së saj dhe më çojnë në frym në shkretë të tirë. Dhe pash një grua që ishte ullur mbi një bishë të kuqe, të ndezur, plot me emra blasfemie dhe që kishte 7 krerë dhe 10 bripë. Edhe gruaja ishte veshur me purpur dhe me të kuqë të ndezur, e stolisur me arë, gurë të çmuar dhe margaritar. Kishte në dorë një kup ari plot me neveri dhe ndursit e kurvërimit të saj, dhe mbi balin e saj ishte shkruar një emër, Mister, Babilonia e madhe, nëna e kurvarve dhe nëna e neverive të dheut. Dhe pash gruan të dehur nga gjaku i shenjtorve dhe nga gjaku i dëshmimtarve të Jezusit. Dhe kur e pash, u çudita me çudi të madhe. Dhe ëngjëlli më tha: "Përse çuditesh? Unë do të të them misterin e gruas dhe të bishës që e mban atë, e cila ka 7 krerë dhe 10 brirë. Bisha që pe ishte edhe nuk
Bisha që pe ishte, edhe nuk është, dhe do të ngjitet prej humnerës dhe do të vejë në humbje, dhe banorët e dheut, e emrat e të cilve nuk janë shkruar në librin e jetës, që nga themelimi botës do të çuditen kur të shohin Bishën që ishte dhe nuk është, ndonse është. Këtu është mendja që ka urtësi, të shtatë krerët janë shtatë male, ku ulet gruaja, dhe mbretër janë shtatë. Pes kanë rënë dhe njëri është dhe tjetri nuk ka ardhur ende. Dhe kur të vi, pa kohë duhet të mbetet. Dhe Bisha që ishte dhe që nuk është më, është ajo, është edhe ajo i teti mbret. Dhe është nga shtatë dhe shkon në humbje. Nga të shtatët dhe shkon në humbje. Dhe të dhjetë brirët që pe janë dhjetë mbretër, të cilët nuk kanë marrë ende mbretërinë, por do të marrin pushtet si mbretër një orë bashk me Bishën. Këta kanë një mendje dhe do të japin Bishës fuqin dhe pushtetin e tyre. Këta do të luftojnë me qengjin dhe qengji do t'i mund, sepse ai është zoti zotërve dhe mbreti mbretërve, dhe ata që janë me të janë të thirrur dhe të zgjedhur dhe besnik. Dhe më tha, ujrat që pe, ku është ulur kurva janë popuj dhe turma dhe kombe dhe gju. Dhe të dhjetë brirët që pembi Bishën, këta do të urrejnë kurvën, dhe do të bëjnë të shkret dhe lakuriq, dhe do të hanë mishrat e saj e do të djegi në zjarë. Sepse Perëndia u dha në zemër të kryen mendjen e ti, dhe të kryen një mendje të vetme, dhe të japin mbretërinë e tyre Bishës, gjersa të plotësojnë fjalët e Perëndisë. Dhe gruaja që pe është qyteti i madh që mbretëron mi mbretrit e dheut. Zbulesa 18, rënja e Babilonis, vajet e dheut bita. Edhe pas këtyre pash një ëngjël tjetër që zbriste prej qellit, që kishte pushtet të madh dhe dheu u ndriçua nga lavdia e tij, dhe bërtiste me forcë dhe me zë të madh duke thënë: "Ra, ra Babilonia e madhe!" Dhe u bë vendbanimi demonëve, dhe streha e çdo fryme të ndyrë dhe streha e çdo shpendi të ndyrë dhe të urryer, sepse nga vera e mërisë, së kurvërimit të saj kanë pirë të gjitha kombet, dhe mbretëritë e dheut u kurvëruan me të, dhe tregtarët e dheut u pasuruan nga dëfrimet e fuqishme të saj. Dhe dëgjova një zë tjetër prej qelli duke thënë: "Dilni prej saj, o populli im, që të mos bëheni pjesëtar në mëkatet e saj, dhe të mos merrni nga plagët e saj, sepse mëkatet e saj u grumbulluan deri në qell, dhe Perëndia kujtoi paudhësitë e saj. Shpaguajeni asaj si që u shpagoj edhe juve, dhe dyfishojeni dy fish si pas veprave të saj në kupën që ajo ju derdhi. Derdhni dy fish, aq sa i dha lavdi vetes dhe u dha pas dëfrimeve, po aq i jepni asaj mundim dhe zi. Sepse në zemër të saj thot, unë jam ulur por si mbretëresh, dhe e ve nuk jam, dhe zi nuk do të shoh as pak. Prandaj, në një ditë të vetme do të vinë plagët e saj, vdekje, zi dhe uri, dhe do të digjet krejt në zjarë, sepse i fortë është Zoti Perëndi, ai që i gjykon atë. Dhe do të qajnë atë dhe do të vajtojnë për mbretrit e dheut, ata që u kurvëruan me të dhe u dhan pas të frymeve me të, kur të shohin frymën e djegjes së saj, tymin e djegjes së saj. Do të qëndrojnë larg nga frika e mundimit të saj, duke thënë: "Mirë, mirë qyteti i madh Babilonia, qyteti fuqishëm, sepse një orë të vetme erdhi gjyqi yt." Edhe tregtarët e dheu do të qajnë dhe do të vajtojnë për të, sepse askush nuk do të blejë më mallrat e tyre. Mallrat prej ari dhe argjendi, gurësh të çmuar dhe margaritar të liri, liri të hollë dhe purpuri, mëndafshi të kuqe të ndezur, dhe gjithfar drurësh ermir, e gjithfar sendesh filtishi dhe gjithfar sendesh druri shumë të çmuar, bronzi, hekuri dhe mermeri, dhe kanel, temjan, vajra e këndshëm, livand, ver, vaj, miell, grur, begati, dhën, kuaj, qerre, trupa dhe shpirtra njerëzish. Dhe fryti dëshirës së shpirtit tënd ikën nga ty,
dhe të gjitha të majmet dhe të shkëlqyerat ikën nga ty dhe ti nuk do të digjesh më kurr. Tregtarët e këtyre gjërave që u pasuruan prej saj do të qëndrojnë larg për shkak të frikës së mundit të saj, duke qarë dhe duke vajtuar dhe duke thënë: Mirë, mirë qyteti madh që ishte veshur me li të holl, me të përpurta e të kuqe të ndezur dhe stolisur me ardh dhe me gur të çmuar, dhe margaritar, sepse në një orë të vetme u shkatërrua një pasuri kaq e madhe. Dhe çdo timonier dhe gjithkush që është mbi anije dhe detarët dhe gjithsa punojnë mbi det, qëndruan larg, dhe duke më parë tymin e djegjes së saj bërtitë. Cili qytet i përngjante këtij qyteti të madh? Dhe hodhën plurë mbi krye. Dhe bërtitën duke qarë e duke vajtuar duke thënë: Mirë, mirë qyteti madh në të cilën u pasuruan të gjithë ata që kishin anije në det nga pasuria e tij, sepse në një orë të vetme u shkatërrua. Gëzohu për mbi të, o qiell, ju apostuj të shenjtë dhe profet, sepse Perëndia duke gjykuar kundër ti ju dha juve të drejtë. Dhe një ëngjël i fortë ngriti një gur të madh, si gur mulliri, dhe e hodhi në det, duke thënë: Me të njëjtën vrull do të hidhet Babilonia, qyteti i madh, dhe nuk do të gjendet më. Dhe zëri harpistëve, i muzikantëve, i fylltarëve dhe trumbetarëve, dhe nuk do të dëgjohet më në ty. Dhe çdo mjeshtër i çfarë do zanati nuk do të gjendet më në ty. Dhe zëri gurit të mullirit nuk do të dëgjohet më në ty. Dhe dritë llambe nuk do të ndriçojë më në ty. Dhe zë dhëndri dhe nuse nuk do të dëgjohet më në ty, sepse tregtarët e tu ishin të mëdhenjtë të dheut, dhe gjithë kombet u mashtruan me magjinë tënde. Dhe në të u gjet gjaku i profetëve dhe i shenjtorëve dhe i të gjithë atyre që janë therrur mbi dhe. Zbulesa 19. Rënja e Babilonisë, gëzimi dhe triumfi në qiej. Dhe pas këtyre, dëgjova zërin e madh të një trumpete të shumtë në qiell duke thënë: Haleluja, shpëtimi dhe lavdia dhe nderimi dhe fuqia i përkasin Zotit Perëndisë tonë. Sepse të vërteta dhe të drejta janë gjykimet e ti, sepse gjykoi kurvën e madhe. Që e prishi dheun me kurvërimin e saj, dhe mori hak prej dorës së saj për gjakun e shërbëtorve të ti. Dhe thanë për të dytën herë: Haleluja, dhe tymi i saj ngjitet në jetë të jetëve. Dhe ranë përmbys të 24 plejë dhe të 4 qenjet e gjalla, dhe adhuruan Perëndin që ishte ulur mbi fron duke thënë: Amen, Haleluja. Dhe prej fronit doli një zë duke thënë: Lëvdoni Perëndin ton gjithë ju shërbëtor të ti dhe ju që e keni frikë, edhe të veçlit, edhe të mëdhenjtë. Dhe dëgjova një si zë një turme të shumt, dhe si zë shumë ujrash, dhe si zë burbulimash të forta, që thoshi: Haleluja, sepse Zoti Perëndi i gjithë pushtetshëm nisi të mbretëroj. Le të gëzohemi dhe ngazëllohemi, le të japim atij lavdi, sepse erdhi dasma e qengjit dhe nusja e tij bëri gati veten e saj. Dhe i është dhënë të vishet me li të holl, të pastër dhe të shkëlqyeshëm, sepse liri i holl janë veprat e drejta të shenjtorëve. Dhe më tha: Shkruaj, lum ata që janë ftuar në gostinë e dasmës së qengjit. Dhe më tha: Këto janë fjalët e vërteta të Perëndisë. Dhe rash përmbys përpara këmbëve të tij për ta adhuruar. Dhe ai më tha: Shiko se mos e bën, jam bashkëshërbëtori yt, si dhe i vëllezërve të tu që kanë dëshminë e Jezusit. Perëndin adhuro, sepse dëshmia e Jezusit është frymë e profecisë. Nga dhënimi i Krishtit mbi mbishën dhe mbi profetin e rre. Dhe pash qiellin e hapur dhe ja një kal i bardhë, dhe ai që ishte ulur mbi të quhet Besniku dhe i Vërteti, dhe ai gjykon dhe lufton me drejtësi.
por sytë e ti ishin si flak zjarri dhe mbi kryet e ti ishin shumë diadema dhe kishte një emër të shkruar dhe askush nuk e di përveç ti. Dhe ishte i veshur me një robë të ngjyrë me gjak dhe emri ti quhet Fjala e Perëndis. Dhe ushtrit që janë në qiell e ndihnin mbi kuaj të bardhë, të veshur me rroba liri të holl, të bardhë dhe të pastër. Dhe i prej gojës së tij dilte një shpatë mpret për të goditur kombet me të. Dhe ai do të qeveris me skeptër hekuri. Dhe ai do të shkel vozën e verës së mërisë dhe të zemërimit të Perëndisë të gjithë pushtetshëm. Dhe mbi rrobën e tij dhe mbi kofshën e tij kishte shkruar një emër: Mbret i mbretërve dhe Zot i zotërve. Dhe pash një angjël që qëndronte në qiell dhe bërtiti me zë të madh, duke u thënë gjithë shpendëve që fluturojnë në mes të qiellit: E jam blidhuni në gostin e Perëndisë së madh, që të hani mish mbretërish dhe mish kryemiqësish dhe mish njerëzish të fortë dhe mish kuajsh, të atyre që ishin ulur mbi ta dhe mishin e të gjithë njerëzve, të lirëve dhe të sklevërve, dhe të vegjëlve dhe të mëdhenjve, dhe pas bishën dhe mbretrit e dheu dhe ushtrit e tyre, të mbledhura që bënin luftë kundër ati. Që ishte ulur mbi kalin dhe kundër ushtrisë së tij. Dhe bisha u kap dhe me të profeti rrem që kishte bërë shenja përpara saj, më të cilat i mashtroi ata që morën damkën e bishës. Dhe ata që adhuruan figurën e saj, që të dy i hodhën të gjallë në liçenin e zjarrt që digjet me squfur, dhe të tjerët u vran me shpatë që dilte nga goja e atij që ishte ulur mbi kalin, dhe të gjithë shpendët u ngopën me mishrat e tyre. Zbulesa 20. Satani lidhet për 1000 vjet. Besnikët mbretërojnë bashkë me Krishtin. Dhe pas një ëngjël që zbriste nga qielli, duke pasur çelësin e humnerës dhe një zinxhir të madh në dorën e tij. Dhe e kapi dragojin, gjarprin e lashtë, që është djalli dhe Satani, dhe e lidhi për 1000 vjet. Dhe e hodhi atë në humner, dhe e mbylli atë dhe e vulosi mbi të, që të mos i mashtroj më kombet derisa të përfundoj të 1000 vjetët. Pas këtyre, a i duhet zgjidhur për pak kohë. Dhe pash frone, dhe ato u ulën mbi to, dhe atyre ju dha të gjykojnë. Dhe pash shpirtrat e atyre që u ishin prerë kokat për hir të dëshmisë së Jezusit dhe për hir të fjalës së Perëndisë, dhe të cilët nuk e kishin adhuruar bishën dhe as figurën e saj, dhe nuk kishin marrë damkën mbi ballin e tyre dhe në dorën e tyre, dhe u kthyen në jetë dhe në jetë e mbretëruan me Krishtin për 1000 vjet. Por të vdekurit e tjerë nuk u kthyen në jetë derisa të mbushin të 1000 vjetët. Kjo është ringjallja e parë. I lumë dhe i shenjtë është ai që ka pjesë në ringjallin e parë. Mbi ata, vdekja e dytë nuk ka pushtet, por do të jenë priftërinë të Perëndisë të Krishtit dhe do të mbretërojnë me të për 1000 vjet. Dhe kur të kryen të 1000 vjetët, Satani do të zgjidhet nga burgu i tij dhe do të dalë dhe do të mashtrojë kombet në të katër anët e dheu, Gogun e Magogun, që t'i mbledh ata për luftë. Numri i tyre do të jetë si rëra e detit. Dhe u ngjitën në gjersinë e dheut dhe rrethuan kampin e shenjtorëve dhe qytetin e dashur, dhe nga qielli zbriti zjarr nga Perëndia dhe i përpiu. Por djalli që i mashtronte u hodh në liçenin e zjarrt e të squfrit, ku janë bisha dhe profeti i rrem, dhe do të mundohen ditë e natë në jetë të jetëve. Gjyqi përfundimtar. Dhe pash një front të madh të bardh, dhe atë që ishte ulur mbi të, nga fytyra e të cilit morën arratin dheu dhe qelli, dhe nuk u gjetë vend për ta. Dhe pas të vdekurit, të vegjëlet të mëdhenj që qëndronin përpara Perëndisë, dhe librat u hapën,
dhe një libër tjetër u hap që është libri i jetës. Dhe të vdekurit u gjykuan në bazë të gjërave të shkruara në libra, sipas veprave të tyre. Dhe deti i dha të vdekurit që ishin në të, dhe vdekja dhe ferri dhan të vdekurit që ishin në ta, dhe gjykuan dhe u gjykuan sipas veprave të tij. Dhe vdekja dhe ferri u hodhën në liçenin e zjarrit. Kjo është vdekja e dytë. Dhe nëse ndokush nuk e u gjet i shkruar në librin e jetës, u hodh në liçenin e zjarrit. Qiej të rinj dhe dheu i ri. Zbulesa 21. Dhe pash një qiell të ri dhe një dhe të ri, sepse qielli i parë dhe dheu i parë shkuan dhe deti nuk është më. Dhe unë, Gjoni, pash qytetin e shenjtë Jeruzalem, pash qytetin e shenjtë, Jeruzalemin e ri, që zbriste nga Perëndia prej qellit, që ishte bërë gati si nuse stolisur për burrin e saj. Dhe dëgjova një zë të madh prej qellit që thoshte: "Ja, tabernakulli i Perëndis me njerëzit, dhe ai do të banojë me ta. Edhe ata do të jenë populli i tij dhe vetë Perëndia do të jetë bashkë me ta. Perëndi i tyre, dhe Perëndia do të fshijë çdo lot nga sytë e tyre. Dhe vdekja nuk do të jetë më, as breng, as britm, as dhimbje nuk do të ketë më, sepse të parat shkuan." Dhe ai që ishte ulur mbi fron tha: "Ja, unë e bëj gjithçka të re." Dhe më tha: "Shkruaj, sepse këto fjalë janë të vërteta dhe të besuara." Edhe më tha: "U bë, unë jam Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi. Unë do t'i jap atij që ka etje si dhurat nga burimi ujit të jetës. Kush fiton, do t'i trashëgoj të gjitha gjërat, dhe do t'i jem Perëndi, dhe ai do të më jetë bir. Por frikacakët dhe të pabesët, dhe të neveriçmit dhe të vrasit dhe kurvëruesit, dhe magjistarët dhe idhujtarët, dhe gjithë gënjeshtarët do të kenë pjesën e tyre në liçenin që digjet me zjarr dhe squfur, që është vdekja e dytë. Jeruzalemi i ri. Dhe erdhi tek unë një nga të shtatë ëngjëjt që kishin të shtatë kupat, plot me shtatë plagët e fundit, dhe foli me mua duke thënë: "Eja, do të tregoj nusen, gruan e qengjit." Dhe më çoi në frym mbi një mal të madh dhe të lartë, dhe më tregoj qytetin e madh, Jeruzalemin e shenjtë, që zbriste nga qielli, nga Perëndia, duke pasur lavdin e Perëndisë dhe shkëlqimi i saj përngjante me gur shumë të çmuar, si gur djaspri, kristalor. Dhe kishte një mur të madh, të lartë, dhe kishte 12 porta, dhe mbi porta 12 ëngjëj, dhe emra të shkruar mbi to, të cilat janë emra të 12 fiseve të bijve të Izraelit. Nga lindja 3 porta, nga veriu 3 porta, nga jugu 3 porta dhe nga perëndimi 3 porta. Dhe muri i qytetit kishte 12 themele dhe në to emrat e 12 apostujve të qengjit. Dhe ai që fliste me mua kishte një kallam të artë për të matur qytetin dhe portat e tij dhe murin e tij. Dhe qyteti ishte në form katërkëndshi, dhe gjatësia e tij është sa gjerësia, dhe e mati qyteti me kallam deri në 12.000 shtade. Gjatësia dhe gjerësia dhe lartësia e saj janë të barabarta. Mati edhe murin e tij, 144 kubit, me matje njeriu, do me thënë ëngjëlli. Dhe ndërtesa e murit të tij ishte djaspër, dhe qyteti i arë i kulluar, i ngjashëm me qelqë të kulluar. Dhe themelet e murit të qytetit ishin stolisur me gjithfarë gurësh të çmuar. Themeli i parë djaspër, i dyti safir, i treti kalcedon, i katërti smerald, i pesti sardonik, i gjashti sard, i shtati krisolit, i teti beril, i nënti topaz, i dhjeti krisoprac, i njëmbëdhjeti hiacint, i dymbëdhjeti ametist. Dhe të 12 portat ishin 12 margaritar, se cila port ishte prej një margaritari të vetëm. Dhe sheshi qytetit ishte ari kulluar si qelq i tej dukshëm, dhe nuk pash asnjë tempull në të, sepse Zoti Perëndia i gjithpushtetshëm është tempulli i tij dhe qengji. Dhe qyteti nuk ka nevojë për diell, as për hënë që të ndriçojë në të, sepse lavdia e Perëndisë ndriçon atë, dhe llamba e tij
është qengji, dhe kombet e të shpëtuarve do të ecin në dritën e ti, dhe mbretërin e dheut, sjellin, dhe mbretrit e dheut sjellin lavdin dhe nderin e tyre në të, dhe portat e ti nuk do të hynë fare gjatë ditës. Dhe portat e ti nuk do të mbyllen fare gjatë ditës, sepse nuk do të ketë nat atje. Edhe do të sjellin lavdin dhe nderin e kombeve në të, edhe nuk do të hyjë në të asgjë e papastër, dhe askush që kryen neveri e gënjeshtër, por vetëm ata që janë të shkruar në librin e jetës, të qengjit. 22. Dhe më tregoj lumin e pastër të ujit të jetës, të shkëlqyer si kristali, që dilte prej fronit të Perëndis dhe të qengjit, në mes të rrugës së qytetit. Këtej janë dej, lumit, pema jetës që jep 12 fruta dhe jep çdo muaj një fryt. Dhe gjethet e pemës janë për shërimin e kombeve. Dhe asnjë mallkim nuk do të ketë më dhe nuk do të, dhe në të do të jetë froni Perëndis. Dhe i qengjit dhe shërbëtorët e tij do t'i shërbejnë. Edhe do të shohin fytyrën e tij dhe emri i tij do të jetë mbi ballin e tyre. Dhe atë natë nuk do të ketë dhe natë nuk do të ketë atje, edhe nuk ka nevoj për lamë, as për dritë djeli, sepse Zoti Perëndi i ndriçon. Dhe do të mbretëroj në jetë të jetëve, para lajmërime dhe premtimet e fundit. Dhe më tha, këto fjalë janë të besuara dhe të vërteta, dhe Zoti Perëndi i profetëve të shenjtë dërgoi angjëllin e ti, për të treguar shërbëtorve të ti gjëra që duhet të ndodhin për së shpejti. Ja, unë vi shpejt, lumë a i që ruan fjallën e profecisë këti libri, dhe unë Gjoni, jam a i që pash dhe dëgjova këto gjëra, dhe kur dëgjova dhe pash, rash për mbys për ta dhuruar për para kombeve ëngjëlin që mi tregon të këto gjëra. Dhe më tha, shiko se më se bën, sepse unë jam bashkë shërbëtori ytë dhe i vlezërve të tu. Profetve dhe të atyre që imbajnë fjallët e këti libri, adhuro Perëndin, dhe më tha, mos i vullos fjallët e profetësisë këti libri, sepse koha është afër. Kush është i padrejt, le të vazhdoj të jeti padrejt. Kush është i ndyr, le të vazhdoj të jeti ndyr. Kush është i drejt, le të vazhdoj të jeti drejt. Dhe kush është i shenjt, le të vazhdoj të shenjtërohet. Dhe ja unë vi shpejt dhe shpërblimi i me mua, për t'i dhënë gjithse cilit, si kunder do të jetë vepra e ti. Unë jam Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi, i pari dhe i fundi. Lumë ata që kryen urdhërimet e ti, që të kenë të drejtën për pemën e jetës dhe për të hyrë në portat e qytetit. Por jashtë janë qendë, magjistarët, kurvarët, vrasit, ujdhujtarët dhe kushdo që do dhe bën gënjeshtrën. Unë, Jezusi, dërgova angjëllin tim që t'ju dëshmoj këto gjëra për kishat. Unë jam rënja dhe pasardhja e Davidit, yllin ndriçëm i mëngjezit, dhe fryma dhe nusja thonë, eja dhe ai që dëgjon le të thot, eja dhe ai që ka etje le të vi, dhe ai që do le të marë si dhurat ujin e jetës, dhe po u dëshmoj të gjitha tyre që dëgjojnë fjalët e profecisë këti libri, nëse ndo kush do të shtoj këtyre gjërave, Perëndia do të shtoj mbi të plagët e e përshkruara në këtë libër, dhe nëse dikush heq nga fjalët e librit të kësaj profecie, Perëndia do t'i heqë pjesën e tij nga libri i jetës dhe nga qyteti i shenjtë dhe nga gjërat që janë përshkruar në këtë libër. Ai që dëshmon për këto gjëra thot: "Po, unë vi shpejt. Amen. Po, eja Zoti Jezus. Hiri Zotit ton Jezus Krisht qoftë me ju të gjithë." Hiri Zotit ton Jezus Krisht qoftë me ju të gjithë. Unë ju bekoj, motra dhe vlezër, falenderoj Zotin për këtë kohë. Falenderoj Zotin për fjallën e ti në rrath të parë, falenderoj Zotin për shpresën, gëzimin që a i në ka dhënë. Falenderoj Zotin për gjithë shka. Letë ecim, motra dhe vlezër, duke kërkuar nga Perëndia, prezencën e ti në jetën tonë. Letë kërkojmë nga Zotin, çfarë do Zotin për jetën tona, që ne të meritojmë qytetin e ri, që ne të meritojmë Jeruzalemin e ri, që emri ynë të jeti shkruar në librin e jetës. Amen. Unë ju bekoj, motra dhe vlezër.
Falenderoj Zotin që ishit me mua. Zoti bekoft gjithë secilin prej jush. Edhe me hirin e Perëndis do të jemi sërish nesër. Nesër kisha jon online do të jetë gjithë ditën live. Unë i bekoj të gjithë motrat dhe vëllezërit që do të jenë live nesër dhe lutem që Perëndia, prezenca e Zotit ton të jetë në ta dhe të jenë fjalët që do të flasin të udhëhequra nga fjala dhe nga Zoti ynë, Jezus Krisht. Unë ju bekoj, motra dhe vëllezër, dhe do të takojmë sërish nesër. Unë ju bekoj.